Këtë verë ne vendosim që shkonim në Shqipëri për të kaluar pushimet. Edhe përpara se të nisëshim për Shqipëri, normal e kishim diskutuar si muhabet për punën e fejesës, por nuk e kishim vendosur sepse nuk e kemi si ne shqiptarët që do bëjmë një fejesë, sepse edhe familjarët më thonin, a do bësh fejesë kur dishin në Shqipëri që ta di, dhe unë i thoja nuk e di se duhet me pa, do më propozoja, apo jo, ndoshta, se di kur e ka bomen. Edhe, në fakt, a i kishtë pasfoj, familja ime nuk është mami me babi, nuk është di anglisht, por ka fol me Google Translate edhe i ka të regu që kam ndërmen që t'ja bëj propozimin për të lindje. Wow!